Emisioni i Albert Malavic bazohet totalisht mbi falsitetin dhe manipulimin. Dhe për këtë qëllim është hapur një proces gjyqësor nga pronarët. Është hapur një proces gjyqësor nga pronarët. Në atë proces gjyqësor, si gazetare, të garantoj që do paraqiten dokumenta që i ka fshehur Albert Malavita. Miku i Lulë Berishës, i ka fshehur, por ja që ekzistojnë ato. Dhe ju kur t'i shifni, do shifni se kush është ai. Pronarët kanë hapur një proces kundër tij. Kjo është për atë çështje. Për atë emision është hapur një proces gjyqësor nga pronarët. Dhe urdhë? Ju them pra, edhe njëherë, zero korrupsion, edhe njëherë ta dish. Por është manipuluar të paraqitet në atë mënyrë. Janë fshehur dokumenta esenciale për të manipuluar. Ai që ka fsheh dokumentat dhe që ka manipuluar, ai do marrë përgjigjen gjykat. Një gjë është e sigurt, vendrim ka aty një 30 a një saka, por 1 cm tokë nuk ka marrë kujt. Nga pronat që ka, s'ka marrë as një 10. I ka nga gjyshja. Kanë qenë Begeja, janë pronart e 13 tokave në Tiranë.